çmimet e biletave të Sunny Hills Festival në Prishtinë, sfida për rajonin e Ballkanit. Festivali Sunny Hills në Prishtinë është bërë një nga ngjarjet më të shumë pritura në rajonin e Ballkanit, duke sjellë artistë të njohur dhe një atmosferë të jashtëzakonshme për adhuruesit e muzikës. Ky festival, i cili mbledh mijëra të rinj dhe qytetarë nga të gjitha anët e rajonit, ofron një përvojë të pasur me performanca të klasit botëror, dritë të shkëlqyer dhe një skenografi mahnitse. Për shumë të rinj, Sunny Hills është bërë simbol i argëtimit dhe bashkimit kulturor, duke i dhënë Prishtinës një vend të veçantë në hartën e festivaleve ndërkombëtare. Megjithatë, çmimi i biletave për këtë festival ka shkaktuar shumë diskutime dhe shqetësime mes të rinjve dhe qytetarëve të rajonit. Ndërsa disa argumentojnë se një festival i tillë duhet të ketë një çmim të tillë për të mbuluar kostot dhe për të sjellë artistë të njohur, të tjerë theksojnë se çmimi i lartë i biletave është i papërballueshëm për shumicën e popullsisë. Kjo është veçanërisht e dukshme kur krahasohet me rrogat minimale dhe mesatare të popullsisë në rajon, të cilat janë relativisht të ulta në krahasim me vendet më të zhvilluara. Për shumë të rinj, kjo situatë krijon një ndarje sociale, ku vetëm ata me mundësi financiare të mjaftueshme mund të marrin pjesë në këtë ngjarje të madhe, ndërsa të tjerët mbeten jashtë. Kjo ka çuar në diskutime të nxehta në rrjetet sociale dhe në media, me thirrje për organizatorët që të rishikojnë politikat e çmimeve dhe të ofrojnë zgjidhje më të përballueshme për të gjithë. Në fund të fundit, Sunny Hills synon të jetë një festë për të gjithë, dhe për të arritur këtë, është e rëndësishme që çdo aspekt i festivalit të jetë i arritshëm për sa më shumë njerëz të jetë e mundur. Një realitet ekonomik i vështirë. Në shumicën e vendeve të Ballkanit, rrogat minimale dhe mesatare variojnë nga 400 deri në 600 euro në muaj. Ky realitet ekonomik e bën shumë të vështirë për të rinjt dhe familjet të përballojnë koston e biletave për ngjarje të tilla kulturore, sportive apo muzikore. Kostoja jetesës në rajon shpeshherë është e lartë, ndërsa pagat nuk përshtaten me nevojat themelore të përditshme, duke përfshirë strehimin, ushqimin dhe transportin. Për më tepër, shumë prej të rinjve në rajon nuk punojnë në profesionet e tyre të dëshiruara dhe shpeshherë paguhen më pak se mesatarja. Ky fenomen është një reflektim i problemeve strukturore në tregun e punës, ku pozitat e punës shpeshherë nuk përputhen me kualifikimet dhe aspiratat e të rinjve. Për shembull, një inxhinier i diplomuar mund të punojë si kamarier për të siguruar një të ardhur të përkohshme, por kjo situatë e bën të vështirë që ai të përparojë profesionalisht. Pagat e ulta në këto pozita të paqëndrueshme ekonomike krijojnë një barr të rëndë për buxhetet e tyre, duke i bërë çmimet e larta të biletave për ngjarje një luks të paarritshëm. Kjo situatë çon në një mungesë të përfshirjes kulturore dhe sociale për një pjesë të konsiderueshme të popullatës, duke i privuar ata nga mundësitë për të argëtuar, edukuar dhe për të zhvilluar marrëdhënie të reja sociale. Në këtë kontekst, është e rëndësishme të adresohen këto sfida ekonomike dhe sociale përmes politikave të duhura që promovojnë rritjen e pagave, përmirësimin e kushteve të punës dhe ofrimin e mbështetjes për zhvillimin profesional të të rinjve. Vetëm në këtë mënyrë mund të sigurohet një përfshirje më e madhe në aktivitetet kulturore dhe sociale, duke kontribuar në një shoqëri më të barabartë dhe të drejtë. Promovimi dhe realiteti. Promovimi i Dardanisë dhe rajonit të Ballkanit nëpërmjet festivaleve dhe ngjarjeve të mëdha është padyshim një ide e shkëlqyer. Kjo ndihmon në rritjen e ndërgjegjësimit për kulturën dhe traditat e rajonit dhe mund të tërheqë turistë dhe investime të reja. Megjithatë, organizatorët e këtyre ngjarjeve duhet të marrin parasysh situatën ekonomike të publikut të tyre të synuar. Sponsorizime dhe bashkëpunime të zgjeruara për evente. Sponsorizime strategjike, bashkëpunoni me sponsor të ndryshëm që janë të interesuar të promovojnë markat e tyre përmes ngjarjes tuaj. Kjo mund të përfshijë kompani nga sektorë të ndryshëm si ushqimi, pijet, teknologjia dhe moda. Duke krijuar paketa sponsorizimi që ofrojnë ekspozim të madh për sponsorët, ju mund të siguroni mbështetje të konsiderueshme financiare që do të ndihmojë në uljen e kostos së biletave. Partneritete me biznese lokale, përveç sponsorve të mëdhenj, përfshini edhe biznese lokale në organizimin e ngjarjes. Këto biznese mund të ofrojnë mbështetje financiare ose në natyrë, si furnizime ushqimore dhe pije, duke ulur kostot operacionale të festivalit. Në këmbim, ju mund të ofroni atyre mundësinë për të reklamuar produktet dhe shërbimet e tyre gjatë ngjarjes. Subvencione nga qeveria dhe organizatat jo fitimprurse. Aplikoni për subvencione nga qeveria lokale ose organizata jo fitimprurse që kanë interes në promovimin e kulturës dhe artit.
Këto fonde mund të përdoren për të mbuluar një pjesë të shpenzimeve dhe për të bërë biletat më të përballueshme për pjesëmarrësit. Bashkëpunime me universitetet dhe institucionet arsimore, angazhoni universitetet dhe shkollat e mesme në rajon për të krijuar partneritete që përfitojnë të dyja palët. Këto institucione mund të ofrojnë mbështetje logjistike dhe student vullnetar, ndërsa studentët mund të përfitojnë nga biletat të zbritura dhe mundësi të veçanta për të marrë pjesë në ngjarje. Marrëveshje me shërbime transporti, për të ndihmuar pjesëmarrësit të arrijnë më lehtë në ngjarje, bashkëpunoni me kompani transporti publik dhe privat për të ofruar zbritje ose shërbime transporti të dedikuara për festivalin. Kjo jo vetëm që lehtëson pjesëmarrjen, por gjithashtu promovon përdorimin e transportit të qëndrueshëm. Krijimi i paketa turistike, bashkëpunoni me hotele dhe agjenci turistike për të krijuar paketa turistike që përfshin bileta për ngjarjen, akomodim dhe aktivitetet të tjera në zonë. Kjo jo vetëm që do të tërheqë turist, por gjithashtu do të rrisë ekonominë lokale. Duke zbatuar këto strategji të sponsorizimit dhe bashkëpunimit, Sunny Hills Festival dhe ngjarjet e tjera të ngjashme mund të bëhen më të arritshme për të rinjtë dhe qytetarët e rajonit, duke ruajtur njëkohësisht cilësinë dhe përvojën e ngjarjes. Edhe pse prejardhja juaj të dashur organizator është prej këtyre trevave, është e rëndësishme të mos harroni se sa varfëri ka në këto treva. Uluni me këmbë në tokë dhe vozisni me zemër. Mos u bëni e ju huligan të çmimeve të larta, por mendoni për rinin dhe popullin që dëshiron të jetë pjesë e këtyre ngjarjeve. Vetëm duke bërë këtë, mund të krijoni një festival që jo vetëm të sjellë gëzim dhe argëtim, por edhe të jetë i arritshëm dhe i drejtë për të gjithë. Festivali nuk është vetëm një ngjarje, është një reflektim i komunitetit dhe i vlerave që ne ndajmë. Kjo është një mundësi e shkëlqyer për të bashkuar njerëzit, për të ndarë kulturën dhe për të krijuar kujtime të paharrueshme. Por kujtimet e bukura nuk duhet të kenë një kosto të papërballueshme. Duke mbajtur çmimet e biletave dhe shërbimeve të arsyeshme, ju mund të siguroni që edhe ata me më pak mundësi ekonomike të kenë një shans për të marrë pjesë dhe për të ndjerë gëzimin e përbashkët. Mos harroni se qëllimi kryesor i çdo festivali është të sjellë njerëzit së bashku dhe të ofrojë atyre një ndjenjë përkatësie dhe lumturie. Kjo është një përgjegjësi e madhe që kërkon ndershmëri dhe përkushtim ndaj parimeve të barazisë dhe drejtësisë sociale. Ju jeni në një pozicion të fuqishëm për të bërë një ndryshim të vërtetë dhe të qëndrueshëm. Kështu, le të jetë ky festival një shembull i shkëlqyer i asaj që mund të arrihet kur njerëzit punojnë së bashku për të mirën e përbashkët. Në fund të fundit, një festival që është i arritshëm për të gjithë, që respekton dhe pasqyron nevojat dhe dëshirat e komunitetit, është një festival që do të mbahet mend për shumë vite dhe do të lërë një trashëgimi pozitive për brezat që do të vinë. Pra, me zemrën në dorë dhe me një sy drejt së ardhmes, ju ftoj të krijoni një ngjarje që do të jetë një burim krenarie për të gjithë ne.